Ndonë se ka marrë pëlqimin e presidentit francez dhe e kancelarës gjermane. Shtypi këtyre dy shteteve ka qenë shumë i ashpër me përbërjen e qeverisëre në Greqi. Kritikat në radhën e kabinetit qeveritar në Athinë kanë ardhur për shkak të përfshirjes së një ultranacionalisti në kabinet. Bëhet fjalë për ministrin e infrastrukturës Makis Violidis, i cili thyen pas gati 40 vjetësh tabun për përfshirjen e një antari të kësaj partie në qeveri. E përditshme gjermane Bild shkruan se në qeverinë e Greqisë tashmë marrin pjesë edhe antisemitët e Laosit. Është hera e parë që nga rënia e juntës ushtarake shkruan kjo gazet që një parti ekstremi të djathtë përfshihet në qeveri. E përditshme i referohet deklaratës së kreut të kësaj partie Yorgos Karaxhaferis gjatë themelimit të saj në vitin 2001, i cili ka deklaruar se ne jemi grek të pastër, ne nuk kemi të bëjmë me hebrejt, homoseksualet dhe komunistët. Po aq i ashpër dhe kritika që ne dhe shtypi francez, sipas Le Monde është absurde që presidenti Sarkozy të përshëndesë këtë kabinet tranzitor në Greqi. Pavodhimos dhe ministrat e tij morën mbështetjen e Berlinit zyrtar dhe Francës. Të hënën qeveria e re do të miratohet edhe në parlamentin grek dhe do të nisë punën për marrjen e ndihmës nga BE dhe FMN brenda 15 dhjetor.